Triniteti në kontekstin historik. Është e rëndësishme që lexuesi çfarëdo besimi qoftë të marrë në konsiderat fillesat e islamit në shekullin e 7 në territorin e perandorisë bizantine, e cila e kishte paraqitur një ngjarje të mëparshme të komentuar nga shumica si ngjarje blasfemuese. Këshilli I parë ekumenik, fjalë që rrjedh nga oikoumenikos në greqisht, që do të thotë universal, mbar botror I kishës katolike në Nikea, Izniku në Turqinë e sotme, I thirrur nga perandori romak Konstantini në vitin 325 të erës sonë. Ishte një përpjekje për të bashkuar sektet e shumta të kishës së krishterë, duke përfshirë këtu manikeistët, nestorianët dhe të tjerë. Me këtë, perandori arriti të hidhte bazat e sinodit, këshillit të peshkopëve, I cili do të hartonte ligjet e ortodoksisë doktrinore. Kjo çoi në krijimin e të parës doktrinë kristiane të përbashkët, e cila u quajt Kredoja e Nikes. Këshilli nuk krijoi doktrinën e hyjzimit të Jezusit, siç thuhet në disa raste, por që tësoi deri diku debatet që ekzistonin brenda komuniteteve të hershme kristiane në lidhje me natyrën hyjnore të një të dërguari nga Zoti I vetëm. Në këtë kohë, Jezusi njihej si Krishti apo I ndriçuari në të njëjtën mënyrë sikurse Buda, I ndrituri, Zarathustra, I dërguari I Ahura Mazdas, një zot I dritës, në mesin e shembujve të tjerë të krijuesit apo të Zotit të plotfuqishëm, të shpjeguar si dritë, qartësi, veprimi dhe mendimi dhe përndritje. Kështu, doli në pa nevoja për të pasur një simbol apo imazh të prekshëm që do të transmetonte madhështinë e Zotit. Nocioni I Krishtit, si një I dërguar I Zotit të vetëm, Atit, kishte ekzistuar prej kohësh në pjesë të ndryshme të perandorisë romake. Gjithashtu, natyra hyjnore e Krishtit ishte miratuar gjerësisht nga komuniteti I krishterë në Rom, që kur ajo ishte ende një qytet që adhuronte Jupiterin, Saturnin dhe Bakusin Dionisin. Në këtë, këshilli I Nikes pohoi dhe përcaktoi atë çka besohej se ishin mësimet e apostujve për sa I përket identitetit të Jezu Krishtit si një Zot I vërtet në hyjni me Atin. Në këtë vorbull mbizatoruese politike dhe teologjike u shfaq një tjetër profet, Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, me një qasje të re rreth një shmërisë një Zoti krijues. Kjo qasje u pohua nga Kurani I shenjtë, I cili e përcaktoi atë si I dërguari I një Zoti të vetëm, duke deklaruar si shtyllë të parë të besimit të ri, dëshminë se nuk ka Zot tjetër përveç Zotit të vetëm, duke hedhur poshtë nocionin e Trinitetit. Përgjatë shekujve, Islami është keq kuptuar gjerësisht për shkak se ky parim thelbësor, që nuk është kursesi antikristian, nuk është shpjeguar në kontekstin e tij historik.